Tajvani i prej vitë është jeton në nënkërsnimin e sulmitën nga Kina. Pushtimi Rusi-Ukrajimë se kanë nëzitur i shullin të njistë të përgatitet për skenarin më të keqë të mundëshëm. Por, sa real është reziko. Shkuesë të ndërruar për shëndetje, mirë se vini në edicionin e rito ekspozes, unë jam Valona Tela. Kina do të shëndroj ushtrinë e saj në një mur të madh qeliku, ka thënë presidenti i vendit Xi Jinping. Me këtë zotim, ai ka njoftuar se do të rizë budgetin e mbrojtjes për vitin e ardhshëm për 7,2%. është viti i tetë radhësi që regjimi komunistë shton shpenzimet për ushtrinë. Siguria është themeli i zhvillimit, stabiliteti është parakusht për prosperitet. Ne duhet të kemi qasje gjithë përfshirë se ndaj sigurisë komptare dhe të përmirësojmë sistemin ton të sigurisë komptare. E dyta vetëm pas shteteve të bashkuara, përsa u përket hargjimeve u shtarake, Kina aktualisht shpenzon 210 miljard e euro në vitë, shëbaja në anën tjetër shpenzon 4 fishin e kësaj shume. Disa vëshkues të thonë se me forësimin e ushtëris Kina, para së gjitha shdo që ti dërgoj mesaj Tajvanit Ivanit dhe alatëve të ti. Kjo ju jen nga Instituti për Sudimet Kinës dhe Azi Pajsorit në Taipei, shpjegon më shumë për ekspozen. Me rritjen e kapacitetit të shtarak, Kina përpichet të bëj presion Tajvanit që t'ju rikthehet negociatave për bashkim. Kjo është fuqia në të cilën besojmë fundamentalisht si Xi Jinping, pra strategjia e karotës dhe shkopit. Ajo përpiqet ta përdorë kërcënimin ushtarak për ta detyruar Taiwanin që të bisedojë për bashkimin. Kina dhe Tajvani janë darë gjatë një lufte civile me 1929, por Pekini gjithmon ka pohuar se ishulli do të duhet t'i kthehet. Pekini e cilëson si separatiste që në Tajpej dhe refuzon të përjashtoj përdorimin e forces për ta të këthyre atë në orbitën e ti. Tajvani ka mardhenje të plota diplomatike me vetëm 13 nga 193 shtete antare të kombeve të bashkuara, pasi Kina u ka kërkuar alatëve të sajë, që të mos e njohin legitimitetin e ti si kombi pavarur. Ishulli ka gjithashtu kushtetutën e ti, u dheqës të sjetur në mënyrë demokratike dhe një forcë ushtarake profesionale për 162.000 personash. Shetet e bashkuara nuk kanë në raporte diplomatike me Tajvanin, por kanë mardhenje të thela jo formale. Nën presidentin Joe Biden, Washingtoni ka dërguar armë në Tajvan ashtu si edhe njësi speciale të trajnimit ushtarak. Gjatë vizitës së parë në Azi si komandanti i përgjithshëm në majtë vitit 2022, Biden ka thënë se Shëbaja do të përfshihej ushtarakisht nëse Kina do të sulmon të Tajvanin. A i ka bërë deklaratat të njashme dhe në disa raste të tjera duke nëzitur zemrim në Pekin por zyrtarë të tjerë të shtëpisë së bardhë i kanë qëndruar praktikës avajatët të shëbas, duke mos folur shumë për mënyrën se si do të përgjigjeshin në rast të një skenarit të tjilë. Drejtori i cia William Burns ka thënë se ambicjet e presidentit kines në lidhje me Tajvanin nuk duhet të minimizohen. Duke u thirur në informacionet të inteligencës, Burns ka thënë se kësi ka utësuar ushtrinë e vendit të ti që të jetë gati deri në vitin 2027 për të kryer një pushtim të sukses shumë të fëqinjit të vokëll. Kjo ka thënë Burns nuk do të thotë se a ka vendosur të pushtoj Taiwanin më 2027 ose në ndonjë vit kjetër, por është një rikujtim për atë se sa serioze janë ambicjet e ti. Në një intervjiz dhe në mediumit Britanik Sky News edhe Ministri Jashtëmi i Taiwanit Joseph Wu, ka thënë se 2027 është viti kur duhet pasur kujdes. Si pas ti situata gjatë vitit të kaluar ka qenë shumë më keqe se sa në dy vjetët para prakë. Gjuhën Teufel Dreyer, profesore i sheshkencave politike në Universitetin e Miami, thotë se në këtë qëndrim ka ndikuar pushtimi rus i Ukrajinës. Duhë folur për ekspozena, ajo thotë se në kohën kur vëmendja botës është e përshëndruar në Ukrajinë, Kina mund të jetë duke shqyrtuar mundësit për të pushtuar Tajvanin. Sigurisht, kjo është ajo për cilën shumë njerëz shqetësohen. Shtetet e Bashkuara i kanë shitur mjaftar në Tajvanit, por problemi është që disa nuk do t'i dorëzohen edhe disa vite. Kjo do të thotë se Tajvani është shumë i cënuar. Tajvanezët nuk duket se janë shumë të shqetësuar, ndoshta për faktin se jetojnë nën kërcënimin e pushtimit kinez tashë një kohë të gjatë, por unë mendoj se është diçka për të shqetësuar. Drajer, specialiste për lindja në largë, thotë se duhet pasur kujdes ndaj qëndrimeve deklarative të Pekinit. Ajo kujton se presidenti rusë, Vladimir Putin, i ka mohuar deri në moment të fundit planet për pushtimin e Ukrajinës. Por ka qenë pikrish kjo luft, ajo që e ka shtyrë Tajvanin ti rimendoj përgatitjet për, për sulm. Disa alishtë vërnës kanë kërkuar të blihen më shumë raketa antitank, të cilat për ushtarët Ukrajinës kanë qenë shumë efektive. Ushtria e Tajvanese është duke e konsideruar gjithashtu zgjatjen e rekrutimit ushtarak nga 4 muaj sa është aktualisht në një vit. Kuo ju jen nga Instituti për Studimet të Kines dhe Azi i në Tajpej e vë në dyshim aftësine Tajvanit për ti rezistuar sulmit të mundshëm kines, por nuk beson as në kapacitetet e menjëhershme të ushtris kinesa. I do not think uh, before 2027, uh... Nuk më ndoj se para vitit 2027, ushtria qlirimtare popullore Kines do të ketë kapacitet të mjaftueshëm për të pushtuar Tajvanin. Për nga terene, Tajvani është njën nga fushbetejat më të vështira në botë, Ishulli ka vetëm 30.000 km katror, por më shumë se 70% janë male dhe malet janë më të larta se 2.500 metra. Pra, është një nga fushbetetat më të vështira në bot dhe ushtrisë kineze i duhet përgaditje shumë e sofistikuar për pushtim. Qëndrim të njashëm, sa i përket të rezikut të më njëhershëm, ka dhe Gjun Tojfeldrajer nga Universiteti i Majamit Ajo thot se ushtria kinës është e pajisur mirë, por e patestuar, pasi nuk ka luftuar qysh në kohën në një përleshje e kufitare toksore me Vjetnamin në vitin 1979. Ka probleme të shumë brenda ushtrisë shtris qlirim populore. Ka mungesë të gati shmëris. Autoritetet nuk mendojnë se komandantët janë shumë të mirë. Këto janë shqecime që i kanë shpirur vetë kinezët sa i përket ushtrisë qlirimtare populore. Ata e din që kanë dopsi. Përveç kësaj, ushtria do duaj të rekruton të fëmijet e vetëm të familjeve. Imaginojeni se qëfar do të thotë kjo. Nësë ndodhë lufta, familia rizikon të humbas fëmijen e vetëm. Kjo në thelb do të thotë zhduke e preardjes. Nësë ndodhë lufta, this means in essence the extinction of the lineage Simulimet e një konflikti të bërra në verë të vite të në Washington kanë zbuluar se Shëbaja dhe Tajvani mund t'i kundër me sukses sulmit nga Kina, me me dëmet më dha në njerës dhe në ekonomi. Nëse kjo do të ndodhë të vërtet, dy u më të më në bot, do të vendosëshin kundër njëra tjetërës dy ekonomitë më të mëdha, po ashtu do të futëshin në ujra të trazuar. Presidenti Biden në gjatë qëndrimit në Azi maj në e kaluar i ka minimizuar gjansa që kina të përpishet të pushtoj të Ivanin. E ka thënë se është rëndësishme që lideret botror të i dërgojnë mesaj të fuqishëm Pekinit se do të ketë pasoja nëse provon diçka në këtë drejtim. Lufta në Ukrajin ofron një shablon për vendet demokratike se si mund të bashkëpunojnë në sankcionimin e një fuqie të madhe që njës një luft të pa provokuar. Duke folur për televizionin Amerikan CBS, muajnë e kaluar, shefi Cias, William Burns, ka thënë se nëse Kina më bështetet të përvoja e Putinit në Ukrajin, ajo ka arsye për të dyshuar në aftësit e saj ushtarake, shtarake, së paku të shpërtash. Shqyës së ndërruar, kështu kemi ardhur në fund të këti edicionit të ekspozes, unë ju falendroj për vëmendjen dhe juftoj të vazhdoni të na përcilni në faqën tonë në internet në adresën evropailir.org, si dhe në rjetët sociale, Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashë të komi të premë të në ardhshme, mirë beqe.